Nuk është se të ka paguar Berisha. Jo, lapsus, jo, jo, zotërim, falë, lutem qani. Jo, lapsus, na, na prishe. Jo, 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 lere, lere, jo, jo, lapsus, lapsus, jo, lapsus, lapsus, jemi. Të lotë bo kisho, kryke mikë njëstër, së li Berisha që do të koj, toj më me fitë me radhë, legendarë kishe pëta gjani, dullën tërë të kutë të të morë në ko po shtetin me din a kri ko flako gjani që ku ku popull që ku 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 nëshe shë të këllë nëm të lezët se po gjuapi qaku në kry ko ko kiki gjati me sa shokë ku në në këtë ko ko dynja e improvizon. Po pli kërkot e improvizon, si të këku gjinjehe të koko prap, gjinjehe po pli në qëtë, u kukë na që të me këllugë, po shoko, hi hi, të përshëndeso do këto lësali Berisha i ka.